Po të kemi të ati një lidhje me Aldo Kozare në Elbasan. Aldo, mirë mbrëma. Mirela, mirë mbrëma, në fakt e kryejmë të lidhje, sepse pa komente më parë, numri 10 i personave të infektuar me COVID në qytetin e Elbasanit është shtuar dhe kemi mbritur në 11 persona të konfirmuar tashmë zyrtarisht me COVID-19. Rasti i fundit sa i përket të personave të infektuar në qytetin e Elbasanit, Mirela, është një 46 vjeçar, pronar i një restoranti në afërsi të gjykatës së Elbasanit në lagjen 5 maj, i cili në fakt deri ditën e premte ka pas ushtruar ndoshta vjedhorizi biznesin e tij në këtë restorant, i cili ka pas funksionuar sigurisht për të pasur një aktivitet jashtë syu të zyrtarëve të policisë dhe ushtrisë, të cilët prej më shumë se 20 ditësh janë fashuar në të gjitha rrugët e qytetit të Elbasanit. Nisur nga ky fakt, 46 vjeçari dyshohet të jetë kontaminuar dhe infektuar pikërisht në ambjentet e këtij restoranti, i cili në afërsi të gjykatës ditët e fundit deri ditën e premte ka funksionuar si restorant, ndonse jo publikisht, por vjedhorizi dhe sigurisht duke pasur këtë fakt, parasysh këtë fakt, sipas hetimeve që kanë kryer mjekët në drejtorinë e IShP-s në qytetin e Elbasanit, Mirela, kjo është vatra më e madhe aktualisht e konfirmuar në këtë situatë me COVID-19. Si pas informacioneve zyrtare të marra nga ana e mjekëve, të cilët kanë hetuar të gjithë zinxhirin e kontakteve të personave, të cilët në fakt deri tashmë kanë rezultuar pozitiv në qytetin e Elbasanit, mund t'ju konfirmoj zyrtarisht se në këtë lokal kontakte ka pasur kryefamiliari i familjes në cilën punojësja e bankës disa ditë më parë u infektua me COVID-19, çka dyshohet se kjo nëpërmjet kontakteve që bashkëshorti i saj ka pasur me pronarin e këtij lokali, i cili aktualisht rreth mesditës është transportuar me urgjencë në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, siç njihet ndryshe, sepse gjatë testeve që janë kryer normalisht sipas mjekut i cili ka kryer skanerin, ka rezultuar se ka pranit jashtëzakonshme në të bllokimit të mushkërive, ndërsa pa komente më parë tamponi i marë ka konfirmuar atë që kanë parë mjekët infeksionist, por dhe mjekët të cilët i kanë kryer skanerin, të cilin e kanë lezuar dhe më pas kanë konkluduar se ky 46 vjeçar është me COVID-19. Ai ka pasur rreth 10 ditë, Mirela, të cilat i ka shfaqur simptomat dhe vetëm ditën e sotme pikërisht ka 10 ditë, të lutem, 10 ditë që i ka shfaqur simptomat dhe ka vazhduar të ushtrojë aktivitetin, po më thua dhe deri ditën e premte në mënyrë jo të ligjshme fshetas ka funksionuar aktiviteti i tij si restorant? Për fatin e keq, konfirmoj atë çfarë më thoni juve, dhe ditën e premte më është konfirmuar zyrtarisht nga persona të cilët në fakt u shtrojnë aktivitetin si pas orareve të lejuara në afërsi të këtij lokali, ky person e ka mbajtur lokalin hap duke i futur klientët nga një derë e fshehur nga mbrapa dhe sigurisht aty janë infektuar, siç po thoja, familja e 52 vjeçarit nëpërmjet bashkëshortit të 52 vjeçares, e cila në fakt vijon të jetë e shtruar pranë spitalit infektiv në qytetin e Tiranës, në qendrën spitalore në Tiranë, repartin e infektivit. Aty sigurisht është infektuar dhe kasapi, i cili rreth 72 orë më parë u konfirmua me COVID-19, si dhe bashkëshortja e tij, e cila po ashtu rreth një ditë më pas, rreth 48 orë më parë, dhe kjo e fundit rezultoi pozitive me COVID-19, çka dyshohet se është infektuar nga bashkëshorti i saj, pikërisht tregtari i Mishit, kasapi që e kemi thënë dhe ditën e tjera, dhe pikërisht... Por e tik nuk japi emrat dhe inicialet. Unë i kam të gjitha emrat, kam të gjithë skemën dhe historin e infektimit në përmjet këti ambienti, ndërsa poshtoja, Mirela, se ju pa qëllim e thash që është vatra më e madhe e infekcionit për personat e infektuar me COVID-19. Nëse kemi arritur në numri 11, në këto momente, duat them që ka 3 personat shëruar dhe sigurisht ato jenë kontaktet e para, që jenë personat e para të konfirmuar me COVID-19 në qytetin e Elbasanit, ku djali i tyre 31 vjeçar infektoi nënën dhe babain. Por kjo të raste të konfirmuara në fillim të kësaj lufte me COVID-19, kishin të bënin pikërisht me
djalin e tyre i cili kishte vizituar pak ditë më parë Lombardinë, zonën e Kuqe në Itali dhe sigurisht këto tre raste janë të veçuara nga rastet e deri tanishme të konfirmuara me COVID-19. Po, Aldo, do të merren, do të kryejnë analiza familjarët e 46 vjeçarit, personeli me cilin ka punuar, si do të jetë mëtej? Mirela, jetë strategjia mëtej? Do të ndalem pak sekonda më vonë të kjo pjesë, sepse nuk kam përfunduar akoma, sepse kontaktet të tjera të cilët dyshohet të jenë infektuar në këtë restorant në afërsi të gjykatës Elbasanit, është dhe familja e 62 vjeçarit nga Elbasani, i cili infektoi dy djemt e tij disa ditë më parë. Pra, kam të konfirmuar zyrtarisht nga institucionet se për familja e 62 vjeçarit nëpërmjet kryefamiliarit, familja e 52 vjeçares konfirmuar me COVID bashkë me dy vajzat e tij, e saj, kanë qenë të pranishëm së bashku me kasapin, pra të gjithë burrat e këtyre familjeve të konfirmuara me COVID-19 në qytetin e Elbasanit, kanë qenë miq me njëri tjetrin dhe kanë qënë në ambient e këti lokali në pranin të njëri tjetrit në distans të afer duke mos batuar as njërin nga kushtet dhe regullat që duhet të ndjekim të gjithë, kemi ditë që është një rast flagrant, në fakt, është rasti më flagrant deri tani të paktën, natyrisht që do të ketë dinamik më tej, por deri tani me gjithë shka sa the është një rast krejtësisht flagrant i shkeljes regullave të një regjimi, të një karantinë e cilin po e bëjmë që të gjithë. Por jemi përballë një rasti, 46 vjeçare shpërcjellë, siç e thënë, në spitalin COVID-2 këtu në Tiranë. Shpresojmë që t'ia dali dhe t'jetë mirë me shëndet, por ka qenë një, ka sjellë një pasojë shumë të madhe, një zinxhir shumë të madh infektuarish. Si do të veprohet më tej për familjarët, për personelin? Unë uroj që zinxhiri i familjarëve të tij të mos shtohet apo personave të tjerë, sepse pak minuta më vonë, Mirela, në Elbasan pritet të mbërrin zyrtarisht përgjigjet për 12 tampon të tjerë të marrë pikërisht nga institucionet të cilët ditën e sotme kanë pasur një punë të jashtëzakonshme duke gjurmuar pikërisht zinxhirin e kontakteve të këti 46 vjeçari. Ajo çfarë është për të ardhur keq është ajo pikërisht çfarë thatë dhe ju pak më parë, është një rast flagrant ky në një situatë ku të gjithë shqiptarët dhe banorët e qarkut të Elbasanit janë të gjithë të karantinuar në banesat e tyre, ndërsa në ambiente ku nuk ka qenë të pranishëm sigurisht syu i punonjësve të policisë të cilët patrullojnë, ndodh diçka e tillë ku kjo është vatra më e madhe e infeksionit. Unë në minutat të vijim sigurisht në kontakt të vazhdueshëm me mjekët, por dhe specialistët të cilët kanë ndjekur të gjithë zinxhirin e këtij rasti, unë do t'ju konfirmojmë nëse do të kemi apo jo persona të tjerë të infektuar, përse i përket numrit që tashmë është bërë nga 10-11 me 46 vjeçarin, sepse në orët në vijim pritet të dalë përgjigja përsa i përket rasteve të cilët kanë pasur kontakt me 46 vjeçarin pronar i një restoranti, numri i cilëve është 12 persona. Gjithashtu dua të shtoj, Mirela, se 46 vjeçari ka pasur dhe kontakte me stafin e spitalit të Elbasanit, sepse nga simptomat që ka pasur, ai ka një të afërmën e tij e cila punon si infermiere në spitalin e Elbasanit dhe sigurisht nëpërmjet saj ka marrë shërbim, duke pasur parasysh situatën në cilën ndodhej në ditët e fundit. Gjithsesi, urojmë që 12 tamponet e tjerë të dalin negativ, siç ndodhi me rastin e bankës së nivelit të dytë, ku nga kontakti që kishim pasur me 52 vjeçaren, shefen e shërbimit në bankën në nivelit 2 në qytetin e Elbasanit, 22 personave të tjerë të cilët ju morën tamponët në qytetin e Elbasanit në këtë bankë, rezultuan negativ. Uroj që e njëjta gjë të ndodhë dhe me rastin konkret, ku në orët në vijim pritet përgjigja e 12 tamponëve të cilët pritet nga momenti në moment konfirmohen nga laboratori i virologjisë në Tiranë. Pra, Aldo, bërë një raportim shumë të plot, ka shumë pikë pyetje, ka patur simptoma, nuk është karantinuar në shtëpi, ka vajtur në spital, sepse ka një të afërm infermiere, si që ndodhë rëndom që të merë dikush dhe për letësira shërbime të qonë në spital, ka vazhduar aktivitetin, deri sa ka ardhur, pra, është një shkelje flagrante e gjithshkaje që kemi 4 javë që e dëgjojmë nga mëngjesi në darkë. Në momentin që ke simptoma, kontakto urgjencën, mos shko në spital, vjen spitalit e këty, për të kuptuar nëse je simptomatik vërtet dhe duhet të shkosh në spital, apo duhet ta kalosh në shtëpi e para. E dyta, nëse ke simptoma, nuk duhet të dalësh nga shtëpia dhe nuk duhet të kryesh aktivitet. E treta, nuk duhet të ushtrosh një aktivitet si restorantet, baret, kafenet,
është e ndaluar tashmë 3 javë, kemi që sot dhe 3 javë mbrapa që e ka vendosur qeveria këtë. Pra, ka shumë pikpyetje, ka shumë shkelje flagrante, shpresoj dhe uroj që numri të prekurve të jetë sa më i vogël dhe shpresoj me zemër mos të kenë sëmundje të tjera bashkëshoqëruese që mund të komplikoj situatën. Doja të shtoja Mirela që këtu, përsa i përket rastit të 46 vjeçarit, nuk e kemi të qartë dhe zyrtarin nëse ka shkuar në spital apo jo. E konfirmuar është që ka pasur kujdesje mjekësore nga e afërmja e tij, e cila nëse ka pasur kontakte me 46 vjeçarin, ajo më pas ditën e nesërme ka vijuar punën në spitalin e Elbasanit. Është e kundërta e asaj që tham, por në fakt ajo çfarë më konfirmohet është se në këtë lokal, në këtë restorant, i cili ndodhet në afërsi të gjykatës dhe prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan, ka pasur dhe oficerë të policisë gjyqësore, madje më konfirmohet dhe punojës të gjykatës dhe prokurorisë, edhe pse në numër të reduktuar, të cilët e kanë përdorur vazhdimisht këto lokal, i cili në fakt ndodhet jo më larg se 10 metra nga godina e gjykatës dhe prokurorisë së Elbasanit. Nëse diçka e tillë do të konfirmohet, sigurisht që alarmi këtu në qytetin e Elbasanit do të jetë i madh, sepse nga momenti, sipas dhënave që un kam bledhur, kontaktet që ky person ka pasur mund të arrijnë në rreth 50-60 persona që kanë pasur. Duhet të presim me qetësi të shikojmë rezultatin e analizave dhe të konfirmojmë të gjitha pikpyetjet që u ngritën. Megjithatë, duket pra, faleminderit Aldo Kozaria, duket se numri i prekurve me Covid në Elbasan është shtuar, janë 11 persona të prekur, një rast i konfirmuar mbas ditën e sotme. Mirë, do të ndalemi në Shkodër. Koronavirusi vazhdon të përhapet me shpejtësi në qytetin Verior, janë shënuar 6 raste të reja mes tyre dhe infermieri i cili mjekonte të moshuarin që ndroi jetë 2 ditë më parë nga COVID-19. Rriten dita ditës shifrat e të prekurve në Shkodër me Covid. Vetëm të ënë janë shtuar 6 raste të infektuar veterin mes tyre dhe infermieri që kujdes për 80 vjeçaren, e cila ndroi jetën në spitalin e Shkodrës nga problemet kardiake, por ishte e prekur dhe nga koronavirusi. Ndërkaq, 5 personat e tjerë janë kontaktet e 3 vatrave të konfirmuara më parë në këtë qytet. Përkatësisht, 2 familjarë të tjerë të 80 vjeçares që ndroi jetë, një antar i familjes nga Dobraçi dhe 2 pjesëtar të familjes nga Kirasi. Të gjithë këta persone janë në gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe janë vetë karantinuar. Shkodra, me gjithë rastet e sotme, rezulton me 44 persona me koronavirus.